Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Si që dini ligjërata e fundit ka qenë rreth dispozite të meshut dhe tash autori fillon me I përmend asgjësuesit e abdesit ose gjërat që e prishin abdesin. Dhe është e kuptueshme domthonë përshtatshmëria e kësaj teme me këtë renditje, duke pas parasysh që pasi e dim se si duhet me marrë abdes, ato kushtet dhe dispozitat rreth mesit që kanë të bëjnë me gjymtyrët që janë obligim me u pastru, atëherë është e nevojshme me di se çka e prish këtë abdes, do në gjithë këtë abdes që mësua, atëherë çka është ajo që azhëson. Vazhdojmë domthonë me fjalën e autorit ashtu siç kemi zakon. Autori thotë wa nawaqidhu al-wudu thamania. Domthonë asgjësuesit e abdesit janë 8. Padyshim domthonë duhet me pas parasysh që origjina kur njeriu merr abdes është pastërtia, domthonë abdesi, përderisa kemi argument që për diçka që e prish atë. Mirëpo në origjinë është pastërtia dhe padyshim që ato që I përmendin fuqahat dietar ka ardhur me studimin e teksteve, qoftë prej Kuranit, Sunetit apo athereve të sahabëve kështu me radhë, padyshim kanë ardhur duke I studiuar dhe I është bërë qartë se këto gjëra të cilat po I përmendin janë asgjësues e abdesit, edhe nëse themi që brenda tyre ka khilaf. Kështu që autori domthonë po I përmend se ato që e prishin abdesin janë 8 dhe po fillon me I përmend se cilat janë, kuptohet kjo është metën, quhet metën domthonë është libër I shkurt, nuk është me detaje siç e dini, dhe I përmend domthonë 8 prej tyre pa hyrë në detaje. Dhe thot kharijun min sabilin. Gjëja e parë që e prish domthonë abdesin është ajo që del thot nga rrugët, rruga ku kryhet nevojat fiziologjike. Domthonë ajo që del nga 2 rrugët ose vrimat, siç e dini domthonë 2 rrugët është për qëllim nga ajo ku del domthonë njashitja, Allah e nderovte, urina. Domthonë kjo është për qëllim me 2 rrugët siç e kemi marrë edhe më herë. Domthonë autori po thotë se çdo gjë e cila del nga këto 2 rrugët, atëherë e prish abdesin, qoftë ajo pak apo shumë, qoftë domthonë gjërat e zakonshme që dalin, siç është domthonë urina për shembull, ose gjërat të cilat janë, ndoshta mund të jenë matrolla, për shembull nëse del gjak prej këtyre 2 rrugëve, apo domthonë gjëra tjera siç për shembull siç është me dhiu, ai lëngu I cili del për shkak të tepshit, apo si sperma, kjo kuptohet domthonë e bën obligim edhe guslin, mirë po qëllimi I kësaj është që çdo gjë e cila del nga këto 2 rrugët e prish abdesin, edhe kjo ka ardhur domthonë kuptohet duke I studiuar tekstet. Për shembull Allah subhanahu wa taala e ka përmend u thot au jaa ahadun minkum min al-gha'id. Në ajetin ku tregon se si merret abdesi, domthonë ai tregon edhe se çka prish ose çka duhet me u pastru njeriu prej se me marr abdes. Dhe një prej tyre që e përmend është au jaa ahadun minkum min al-gha'id. Domthonë se dikush e ka kry nevojën fiziologjike që është për qëllim jashtëqitjen. Domthonë ajo që është përmend në Kur'an, domthonë ajo fjala është për qëllim për jashtëqitjen. Po ashtu domthonë e kemi edhe hadithin e Safanit që e kemi përmend më herët, kur kemi përmend të meshi që është 3 ditë e 3 net për udhëtarin, edhe ka treguar se që kanë marrë argument se meshi është atëherë kur prishet abdesi, edhe ato është përmend domthonë thot walakin min ghaitin wa bawlin. Domthonë tregon arsyen kur prishet abdesi, thot mirë po prej ghait, domthonë jashtëqitja, edhe bawlin dhe urina. Domthonë në tekst janë përmend këto 2 gjëra, në mënyrë specifike. Po ashtu
është përmend për shembull edhe Medhiu, momentin do thonë kur është pyet, që është hadithi nga Aliu radiallahu anhu, që është pyet ka thonë, do thonë e pastron organin dhe merr abdes. Do më thonë, nga këto kuptojmë që ajo që merret me konsiderat në këtë çështje është të dy gjërat që dalin. Që do thotë, nuk është për qëllim vendi, se do e shohim do thonë ma vonë atë khilafin. Shkurtimisht, do më thonë, themi se çdo gjë e cila del nga këty dy rrugë, atëherë themi se prishet abdesi. Edhe po ashtu edhe gazrat, po ashtu edhe gazrat. Pastaj autori vazhdon edhe përmend çështjen tjetër, edhe thot wa kharijun min baqiyati al-badan min bawlin wa gha'itin wa kathirin najisin ghayrihima. Dhe autori po përmend çështjen e dytë, po thot ajo që del tash nga pjesët e tjera të trupit. Nga pjesët e tjera të trupit. Do thonë prej nëse është urinë, apo është do thonë një jashtëqitje, apo është pa pastërti tjetër e që është e shumtë. Mirë, do thonë prej kësaj, po kuptojnë që ajo që del nga pjesët e tjera të trupit i kemi dy çështje, që me kanë do thonë jashtëqitje apo urinë, ose gazra, edhe me qenë diçka tjetër, pe pa pastërtive tjera, e shpjegojmë inshallah. Qysh për shembull, tash do thonë siç e dim me mjekësinë e sotme, disa smundje që godasin njeriu, Allahu na ruaj, mundet me u hap një vrim dikun tjetër në trup që ai të largojë do thonë urinën apo jashtëqitjen, për shkak se mund të bllokohen dy rrugët ku del do thonë zakonisht. Kështu që tash vjen kjo mesele, edhe pse subhanallahu do thonë atë kohë nuk ka qenë e njohur fuqahat ulemat në kohën e vjetër një gjë e tillë, mirë po prapë si mesele, nëse kjo ndodh dhe kanë përmend. Kjo tregon do thonë për atë korrekcinë e madhe do thonë kur i kanë studiu meselet ulemat. Do thonë në këtë rast, nëse është jashtëqitje apo urinë, prapë e prish abdesin, edhe nëse nuk del nga dy rrugët. Nëse nuk e harrut që e përmendu më herët, në këtë dy çështje apo edhe gazrat, në këtë dy çështje ajo cila merret në konsiderat është këto si gjëra specifike që janë përmend. Do thonë nuk është për qëllim ku del, e cila është rruga. Do thonë se përket jashtëqitjes, urinës apo gazrave, kudo që del, ajo e prish abdesin. E prish abdesin edhe pse këto është një khilaf, do thonë ku e përmendin disa ulema, do thonë thonë nëse ajo vrima është hapur përmbi lukth, thonë nuk e prish, nëse është në lukth e prish për shkak se ajo çka është në bark, për shkak se në lukth e merr gjykimin sikur këto dy vrimet, mirë po e saktë është se inshallah se e prish. Sa i përket më dëgjoni tash? Po, po, Nuk e di ku është bloku në cilën pjesë. Mirë, po përsëritem do thonë se përket kësaj mesele, ajo që del nga pjesët të tjera të trupit. Do më thanëm, nëse është jashtëqitje ose urinë, atëherë në këtë dy çështje, ajo që merret në konsiderat është si çështje specifike dhe jo vendi ku del, sipas argumenteve që i përmendëm më herët. Kështu që në këtë rast themi inshallah që më saktë është se kudo që del, atëherë e prish abdesin. Pastaj çështja tjetër është
nëse është pa pastërti tjetër, domthon jashta këtyne dy gjanave, që këtë rast e kemi domthon khilafin. Mendimi i parë, domthon kur themi pa pastërti tjetër, për shembull mundet me qenë e vjellura, ose nëse ka gjakderdhje, ose për shembull qelb e kështu me radhë. Domthon tash këto gjëra, cilat nuk kanë të bëjnë domthon me ashtitje urin, a prishin abdesin apo nuk e prishin abdesin. Këtë rast kemi khilaf të ulemave, dhe ajo që është në madhhab domthon e njohur këtu, siç e pat autori e përmendi, tha nëse është shumë. Domethënë, ajo që merret në konsiderat të ulema është se nëse është shumë. Nëse është shumë e prish abdesin, nëse është pak, domthon falet. Nëse është shumë e prish abdesin. Dhe kjo është madhhabi i Hanbelive edhe madhhabi i Ebu Hanifës. Dhe janë argumentu domthon ku hadithi me një hadith që transmeton Ebi Darda, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qa'a fatawadda, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vjell edhe ka marrë abdes. Dhe mënyra e argumentimit me këtë hadith, siç po shihet, është se përderisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë abdes, atëherë kjo nënkupton që abdesi është prish momentin kur ka vjell. Edhe pse disa përmendin që kjo nuk është me patjetër që me thonë nënkuptohet me prish abdesin, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kërkuar edhe për sësmërinë. Në këtë rast ka kërkuar për sësmërinë e pastërtisë, që në këtë rast edhe pse themi nuk e prish abdesin, atëherë prapë pejgamberi e ka përsosur, ka marrë abdes, duke pas parasysh që ka dalë diçka e papastër prej trupit. Kjo domthon është një prej argumenteve që argumentohen. Dërsa mendimi i dytë është se nuk e prish abdesin, qoftë ajo pak apo shumë. Kjo është me madhhabi malikive dhe shafive. Po ashtu edhe si dietar si Sheikh Ibn Bazi, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Albani, Allah i mëshiroj gjithë. Ky mendim argumentohet me disa tekste. Për shembull është hadithi i Xhabirit ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë në luftën e Dhatur Riqa, është godit një burr, domethënë një sahabi me shigjet, dhe ka dalë gjak prej saj, domethënë prej plagës. Faraka'a wa sajada wa mada fi salati. Dhe ai domethënë ka rënë në ruku, ka bërë sejdë dhe ka vazhdu namazin e tij. Edhe siç e dim, domthon kur njeriu merr plagë, në këtë rast nuk del gjak pak. Kështu që kjo është argument që ai përderisa ka vazhdu namazin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmetohet që e ka kritiku ose e ka ndalu për një gjë të tillë, atëherë themi se inshallah nuk ka të keqe me vazhdu, nuk prishet abdesi. Argumenti këtu është nuk prishet abdesi. Pastaj argument tjetër thonë Omeri radiallahu anhu kur është godit me thik, dhe ai ka qenë duke u fal. Ndërsa kur nuk ka pas mundësi me vazhdu, atëherë e ka zëvendësu Abdulrahman bin Auf. Esenca e kësaj është që ai është mundu me vazhdu namazin, dhe kur nuk ka pas mundësi për shkak të plagës, atëherë e ka zëvendësu Abdulrahman bin Auf. Mirë po, nuk kuptojmë që nuk prishet abdesi përderisa është mundu me u fal. Po ashtu, si argument tjetër që përdorin është se origjina është pastërtia, derisa të kemi një argument të qartë që është prish abdesi. Po ashtu ka thejret sahabëve, për shembull është transmetuar prej Bekr bin Abdullah al-Muzani, që ka thënë kum pa Ibn Omerin që e ka shtrydh domethënë një puçër, si më thon, në fytyrë, një rivajet tjetër përmend domethënë që është mes dy syve, dhe ka dalë gjak prej saj. Dhe Ibn Omeri veprimi i tij domethënë ka qenë që e ka marrë domethënë në dy gishta dhe e ka fërku. Dhe ka vazhdu namazin edhe
nuk ka marr abdes. Gjitha këto tregojnë që edhe nëse është i shumt, domethënë për shembull gjaku në këtë rast që është dalë, atëherë prapë se prapë abdesi inshallah themi nuk e prish. Edhe ky inshallah është mendimi më i saktë. Edhe pse domethënë disa bojnë dallimin me të vjellurën, mirë po themi inshallah që nuk e prish abdesin. Kjo mesele lidhet edhe me hijam. Nëse një njeri bën hijama, a prish abdesin apo nuk e prish? Duke u bazuar tash në këtë fjalë që nëse del gjak, del prej trupit gjak i shumt, nuk e prish abdesin, atëherë ne themi edhe për hijamën që nuk e prish abdesin inshallah. Mirë po, kuptohet më parsore nëse njeriu mundet me vepru, është më mirë, ashtu siç thotë Sheikh Ibn Bazi, është më mirë që të veprojë edhe del prej khilafit. Mirë po, nëse na thuhet për gjykim, themi inshallah nuk e ka prish abdesin, edhe nëse është fal namazi i tij është i saktë me lejen e Allah. Edhe kjo është inshallah mendimi më i saktë. Mirë po, është mirë mos me përzi këtë mesele me meselen e gjakut a është i pastër a është i papastër. Janë dy mesele të ndahme. Ajo a është gjak i pastër tash nuk është i papastër, është mesele tjetër. Ndërsa kjo është mesele tjetër. Që themi, edhe nëse themi të mendimi që gjaku është i papastër, nuk do të thotë që e prish abdesin. Prapë se prapë. Se ne jena duke folë për papastërti që dalin prej trupit. Do të thotë që edhe nëse themi gjaku është i papastër, ka dalë shumë gjak dhe rroba e tij është bo me gjak, atëherë këtë rast ata thonë që do të më dalë prej namazit me ndrru, domethënë rrobën edhe me ja nis namazit prapë. Mirë po, kjo nuk do të thotë që e ka prish abdesin. Thjesht një vërejtje që ndoshta njerëz mujnë me përzi meselen, se ka të bëjë me meselen tjetër që është i papastër apo nuk është i papastër. Mirë, kjo ishte domethënë sa i përket këtij azhësuesit të dy që ka sjell autori. Pastaj e treta që përmend autori, thotë wa zawalu aqlin, dhe humbja e vedijes. Humbja e vedijes përfshin shumë gjëra. Mundet nëse humb vedijen për një kohë shkurt që themi na i ka rënë klik, ose e ka pi alkool, ka humb vedia. Apo gjumi, gjumi tamam gjumi thellë edhe ka flejt. Dhe autori po thot pas kësaj, illa yasira naumin min qaumin aw qa'idin. Tash po përmend një gjë e cila del nga kjo. Dhe po thot gjumi i lehtë. Nëse është në këmbë ose ulur. Tash këtu fillon domethënë mos pajtimi i dietarëve për gjumin, për meselen e gjumit që është një khilaf mjaft i fortë në këtë çështje. Ka shumë mendime, unë po i paraqes disa mendime që me ditë, pak a shumë domethënë duke u pas parasysh që ne prej fillimi kemi tregu se cili është mendimi i mëdhëhepeve. Mendimi i parë, i cili është edhe mendimi i mëdhëhepit, cilën e përmendi autori, se gjumi e prish abdesin, do nuk kemi khilaf në këtë mëdhëp, që gjumi si gjumi e prish abdesin, nëse është gjumi thellë. Mirë po, ajo që përpoashton mëdhëpi Hanbali po thotë përveç gjumit të lehtë. Tash ajo mënyra e këtij gjumi thotë e ulur apo në këmbë. Këto domethënë dallojnë mëdhëpi Hanbali. Nëse ka flejt ul, është gjumi i lehtë, ose që themi është kot, apo në këmbë, atëherë thonë për këtë nuk e ka prish abdesin. Këtë duke u bazu në hadithin e Enesit ku thotë kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yantadhiruna al-isha al-akhira hatta takhfiqa ru'usuhum thumma yusallun wa la yatawaddaun. Thotë kanë qenë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë qenë duke e prit namazin e yatsis, duke e shty namazin e yatsis, sa më shumë që me praktiku sunetin, që me fal sa më vonë, dhe duke e prit, ju është lëkundur kokat e tyre, duke u kot, duke qenë të ulur, thumma yusalluna wa la yatawaddun, pastaj janë fal dhe nuk e kanë prish abdesin. Kjo është argument për
këtë mendim. Ndërsa mendimi tjetër është se nëse flan duke qenë i ulur, çfarë do forme që është, në namaz apo jashtë namazit, thonë nuk prishet abdesi. Ose ajo mënyra që e kanë përdor, kjo në mëdhëbi Shafit, shpreha e dietarëve kanë qenë nëse trupi është i mbështetur domthonë në të pasmen e tij. Domthonë është mbështetur komplet pasmen, jo me kon kuptohet i mbështetur dikun. Mirë, po nëse është i mbështetur tamam domthonë në pasmen e tij, atëherë që mundna me thonë i ulur, çfarë do forme që është, qoftë namaz apo jashtë namazit. Kjo është mendimi i Shafive, domthonë nuk e kanë dallu, a është namaz, a nuk është namaz. Edhe nëse thonë ka qenë domthonë sejdë edhe është kot, edhe nëse ka qenë domthonë për shembull i ulur në teshahhud edhe është kot pak, thonë prapë se prapë nuk e prish abdesin. Nuk e prish abdesin. Mendimi tjetër është se nëse bëhet gjumi i shtrirë e prish abdesin. Kjo është Hanefive. Domthonë këta thonë edhe nëse domthonë ul në kom, mirë, po nëse është i shtrirë, domthonë e prish abdesin. Mendimi i katërt është gjumi i shumt e prish abdesin, edhe është një mendim tjetër që është i afërt me to, thonë gjumi i thellë. Pak a shumë janë të afërt këto mendime, domthonë gjumi i shumt ose gjumi i thellë. I shumt këta e kanë për qëllim nëse e ka zgjat gjumin, nëse ka fletë i shumë, atëherë thonë e prish abdesin. Ndërsa gjumi i thellë ka herë mundet me kanë edhe pak. Kjo është dallimi mes shumt edhe gjumi i thellë. Ka herë gjumi i thellë mundet me kanë i pak, nuk merr kur shumë, po është thellë më një herë në gjumë. Ka mendimi tjetër është që e prish në çdo gjendje. Me u zgjat shumë në këtë mesele argumentet e shumta, don studim të madh. Mirë, po në pruna në mënyrë të përgjithshme, si mendime se çka thonë mëdhëhepet, ka edhe mendime tjera. Këta dikush thotë nuk e prish hiç, çfarë do gjendje që është. Mirë, po ajo që ka muj me thonë si rregull është se nëse ai gjumë ose ajo që është kot personi është duke i një zonat për rreth tij, ose është atë gjumë i tillë që nëse për shembull liron gazet ose del diçka prej këtyne dy vrimave që i përmendën, e ndjen, është gjumë i tillë që ai mundet me ndje, atëherë në këtë rast themi që inshallah nuk e prish abdesin nëse është një kotje e tillë. Edhe pse khilafi është shumë i madh për me bë cila është më afër të vërtetës, se zakonisht në shumë mesele mëdhëhepet kur janë nda një mendim, dy, domthonë dhe në tri mendime. Dhe në tri mendime, dy, tri, mirë, po kjo është për meseleve që domthonë çdo mëdhëp e ka një mendim me një dallim diçka. Për shembull, edhe nëse themi që janë të njëjtë, për shembull Shafit me këta, duke qenë ulur me Hanbelit, mirë, po dallimi i tyre është se Hanbelit nuk thojnë namaz. Thojnë namaz nuk prishet, do të prishet abdesi nëse është namaz. Nëse është jashtë namazit, jo. Allah alem do për argumente ka tekste që zakonisht disa i kanë përmendur tekstet pak a shumë do të njëjta, mirë, po mënyra e kuptuarit ka qenë i ndryshëm, mirë, po si parim që mujna me u kthy është nëse njeriu ndjen atë që është për rreth tij, zonat, apo ndjen që kur liron gaza, një gjumë i tillë, atëherë inshallah themi nuk e prish abdesin nëse është jashtë namazit. Jo në namaz, nëse është jashtë namazit. Përndryshe ka edhe mendime tjera dhe khilafi në këtë meselë është shumë i madh. Pastaj çështja tjetër që e përmend autori është pastrimi i të vdekurit. Wa ghuslu mayyitin, thotë. Kur them pastrimi i të vdekurit është për qëllim ai i cili merret me të vdekurin. Domthonë e pastron, e prek, e kthen anash e kështu me radhë, ndërsa ai i cili qet ujë për shembull, ai nuk hyn në këtë meselën, cilën e përmendin Hanbelit. Domthonë është për qëllim veç ai që e prek domthonë të vdekurin. Kjo është mendimi i Hanbelive, që e prish abdesin. Argumenti që e përdorin këta thonë është hadithi e Ebu Hurajres radhiyallahu anhu,
që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men ghassala mayitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Kush e pastron një të vdekur, falyaghtasil pastrohet, do të marr gusull. Wa man hamalahu falyatawadda. Dhe kush e mban, do të vdekurin, atëherë let merr abdes. Mirë po, disa edhe përmende që ky hadith është hadith dhaif. Po ashtu argument tjetër, përmendet hadithi i Aishës radhiyallahu anha që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pastru, ka marrë gusull prej 4 gjëra. Dhe është përmend prej gjunobllogut, prej në ditën e xumë, prej hijamës, edhe kur prej pastrimit të vdekurit ose gjenazës. Edhe ky hadith treguohet se është hadithi i dopt, e përmend kështu domthon Imam Ahmedi. Ase siç e përmend Sheikh Albani, Allahu mëshiroj, që të gjitha këto që janë ardhur në hadithe e kanë për qëllim domthon istihbaben. Është për qëllim që është mirë apo për sunetit me vepru një gjë të tillë dhe jo obligueshmëri. Për shembull, në këtë rast nëse themi që është përmend për hijamën, atëherë themi nuk ka nevojë, nuk është obligim me marrë gusull pse ke bë hijam. E njëjta vlen edhe për pastrimin të vdekur. Kjo është mendimi i parë, domthon, sidoqoftë hambelive që janë veçuar me këtë mendim, ndërsa mendimi i dytë, që është mendimi i xhumhurit, domthon pjesës tjetër të mëdhëbeve që janë Hanefit, Malikit dhe Shafit, që nuk e prish abdesin pastrimit të vdekurit. Dhe kjo inshallah është mendimi më i saktë. Apo ora se nuk kemi argument të qartë që urdhërohet një gjë e tillë ose që përmendet se është prej azjesuesve të abdesit. Po ashtu është përmend prej hadithit e Umu Atije që ka thonë hyri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në momentin kur ka vdekur domthon vajza e tij, dhe ka thonë pastron atë 3 herë apo 5 herë, apo më shumë nëse e shihni domthon të nevojshëm, me ujë dhe sidër. Mirë po, këtë hadith domthon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka urdhëruar që pastaj me thonë merrni abdes. Që me thonë merrni abdes nëse pasi që të pastroni. Sikur të ishte një gjë e tillë, atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do urdhëronte dhe nuk do e lënte këtë meselë. Kështu që inshallah mendimi më i saktë është ky, që nuk e prish abdesin. Pastaj disa që e përmendin një prej argumenteve të tjera është se thonë nuk thet askush që nëse dikush e ka prek dohon për shembull derën, ju ka prish abdesi. Nëse është domthon coftina se diçka. Atëherë thonë më parsore është mos më prish ose qenin pra. Ose më parsore është mos më prish domthon nëse dikush e prek njeriu, sepse gjenaza domthon inshallah është e pastër. Kështu që është më parsore që mos më prish abdesi, dhe ky inshallah është mendimi më i saktë. Çështja tjetër që përmend autori thotë edhe mishi i devës, wa aklu lahmi iblin. Mirë. Edhe në këtë mesele, domthon kemi khilaf mes dietarëve. Ajo e cila është në mëdhëbin Hanbeli është se prish abdesin mishi i devës. Dhe kjo duke u bazuar në hadithin e Jabir bin Samra, ku një burr e ka pyetur domthon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, a më marr abdes min luhumil ghanam, më marr abdes prej mishit që kanë ardhur domthon të delës ose dashit ose dhis. Ka thonë in shi'ta fatawadda wa in shi'ta fala tawadda. Nëse don merr abdes, nëse nuk don mos merr abdes. Pastaj ka pyet tawadda min luhumil ibl, at marr abdes prej mishit të devës? Qala na'am, thot po. Tawadda min luhumil ibl. Merr abdes domthon prej mishit të devës, domthon për shkak të mishit të devës. Dhe ky hadith e tregon që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bë dallimin mes mishit të devës dhe mishit të domthon kafshëve të tjera. Ndërsa mendimi i dytë
Më thuj nuk e prish abdesin, dhe ky është mendimi i gjumhurit, pjesës tjetër të mëdhebeve, që Hanefit, Malikit dhe e Shafit. Ta e bini argument ku hadithin e Gjabiri ku thot كان آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما مست النار. Një prej dy gjërave të fundit prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë mos me marr abdes prej asaj që e prek zjarri, do është për qëllim prej asaj që është gatu ose është pjek, do është pregadit me zjarr, që e ka prek zjarr. Atëherë thojmë, kjo është argumenti i përgjithshëm që do thotë të hynë edhe mishi i devës, se ajo pregaditet në zjarr, kështu që e përfshin edhe mishin e devës. Atëherë, duke u bazuar këto, thojnë ky hadith është e abrogon, hadithin tjetër, e anulon atë gjykimin e hadithit cilën e lexuam më herët të mendimi i parë. Kjo është domthon mendimi i këtyre ulemave që nuk e prish abdesin. Mirë, cilë është mendimi më i saktë në mesela? Allahu a'lam. Aja cilën unë anaj, që mund të them është më afër vërtetës, është se e prish abdesin. Dërsa ulemat që e përmendin të mendimit dytë, se kjo hadithi i Gjabirit që nuk merret abdes prej asaj cilët nuk përgatitin prej zjarrit, është hadith i përgjithshëm, po mundet me u përfshi edhe mishi i devës. Mirë, po hadithi paraprak është hadith e cili e veçan një gjë specifike që është mishi i devës. Kështu që para se me kalu të refuzimi, do thonë mes teksteve, ajo që është më parsore është me i bashku argumentet. Nëse nuk mundet bashkimi, atëherë do thonë kuptohet ato gjëra tjera që këshyren, do thonë se cila ka qenë më përpara, cila ka qenë do thonë më vonë, dhe themi se kjo e ka abrogu gjykimin tjetër e kështu me radhë. Mirë, po përderisa është mundësia e bashkimit të teksteve, atëherë veprojmë një gjë të tillë, dhe këto është mundësia e bashkimit të teksteve. Për shkak se themi ky hadith i Xhabirit, që çdo gjë e cila pjeket në zjarr ose përgatitet ose e prek zjarrin, atëherë është hadith i përgjithshëm. Mirë, po kemi edhe në argumente tjera që vjen një hadith ose një argument tjetër që e veçan ose e largon prej qasaj rregulle të përgjithshme. Dhe kjo gjë e cila ndodh dhe nuk ka domthonë kundërshti në këtë meselë. Kjo është e përgjithshme, mirë, po ka një argument tjetër që veçohet një çështje specifike sikur në këtë rast. Domthonë gjëra tjera nuk e prishin abdesin, mirë, po ka argument që e ka specifiku mishin e devës, dhe kjo nuk ka asnjë kundërshti domthonë mes argumenteve, dhe kështu që është përkundrazi, quhet bashkim mes teksteve. Kështu që ajo për cilën mendoj, domthonë që them punoj, se nuk jam ai i cili domthonë e bën se cila është më saktë apo jo, është që e prish abdesin. Kjo është edhe mendimi i Sheikh Albanit, edhe Sheikh Ibn Bazit, Sheikh Ibn Uthaymin, Sheikh Al-Fawzanit. Dërsa sa i përket asaj urtësisë, një pjesë e dietarëve kanë thënë që është, domthonë, nuk e dinë urtësinë, kështu na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu veprojmë, domthonë kështu adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. Ndërsa Sheikhul Islam Ibn Taymija edhe Ibn Qayyim e kanë përmend, thonë përkundrazi është një shkaktar, ose është një hikme ose urtësi, thonë për shkak se devja ka fuqi djallëzore, kanë përmend, duke u bazuar me një argument ku një hadith ku thot në çdo atë gungën e devës është një shejtan. Qëllimi i saj është që sa i përket devës, domthonë që ka nervoz ose ka ashpërsi në disa raste sene, thonë është prej shejtanit, përderisa ka kuve shejtanie, domthonë forcë ose djallëzore, atëherë themi se kjo është ajo sebebi pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë me marr abdes. Po ashtu është përmend edhe një hadith tjetër që ka thënë fa inha jin, ajo është
si gjin dhe është kriju prej gjinve. Allah alem do për urtësinë, mirë po si do që tjetë, edhe nëse na është fshirë urtësia një gjëje, prapë se prapë, përderisa kemi tekst për një gjë të tillë, atëherë ne e zbatojmë, ashtu siç na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kemi edhe asgjësues tjerë në vazhdim, për që për ato inshallah i marrum në ligjëratën e ardhshme që mos më zgjat ma shumë. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.